pak për dertet e dynjas. Gjithë studentat shkojnë për shkolla, kongtarët nëpër oda, sidomos unë e Rexhë Gashi, kur kryjmë disa kongë, ham pushoj dhe qes ka pak hoka. Oj dynja që osht e mallkue, se me derte ishe kon krijue, dert mi dert për gjithë sa kon, po o dallim çdo person. Ho ke djalë, ho se çikë, kërkush s'duhet mu habi, gjithkush dertet ka me i pri. Dertet janë shumë turli, si mas kryesore dy. Cilat ato kryesore janë, dert i lehtë dhe dert i rëndë. Kujna i thohet dert i lehtë kush e kqyr dertin e vet kurrë bela shpisë vet s'i qet. Kujna i thojnë dert i rëndë kush man dert për tjetërkon. Dert ma i parë jon derti i grus. Kush e merr grun pa qef, gjithmonë o me dert, kurrë me ta s'ka lezet, s'un e ma s'un e hjek. As me hallk s'un e bo dert, tana gjo s'ka ma n'zi, se mu shkatrru me gru n'pleqni. Jo për doke për jeshi, me pas dhi me njerëzi. Me dit fmin me t'i rrit, me kqyr shpin mos me ta fik, marre burrit edhe shpis mos me i qit. Kush e ka mikun për qef, nuk ka sen ma lezet. E pret hasret miku kur t'vjen me gzim para i del. E merr n'grykë e çon mrena ja fillon muhabetin duhan e kafe. E ngo mikun ka t'bo llafe. Se o nata ty llafue shpejt nata ka me t'shkue sabahi me t'u afru kur t'bahet sabah e t'thot miku i mire i vallai thudha e mare për be kur ma shpejt don me ardh me pas mikun për pa qef me at mik je gjith n'dert edhe ai s'bohet pa t'ardh edhe atij para duhet me i dal n'grykë me to mu fal natën ka me ta zgat pret hasret me t'u bo sabah Ngon kur po të thotë ej valla me i thonë udha e mare vet me vet ishalla kurr mo në kit konak s'ki me ardh. Derti i babës me djalë. Baba si e ka djalin e keq ai o gjithmonë me dert. Kujna i thohet djali keq qaj s'e ngon babën e vet. Ai djalë si s'i ngon babë dhe nonë i rren hallkun se s'osht i mirë për kurkon. Babës e nonës nër sy jo s'duhet me ju thonë dish ma mirë se ata ti apet bon. Po djali keq i thot babës plak. Puno diçka në lësho miru mi gjon mos t'jepi buk me ngron shkelmoj e t'boj llak shkon plaku gjon tu i true mos pas kush me ju lëshue se o dita n'mal e bo mend qysh po ma bo kështu djali jem e nen baba djalin thot more biri jem kur t'vish ti n'vend tem bash plak si un shalla djalit kështu s'ta bon derti vllaut me vlla ai si ka vllaun e keq gjithmonë o me dert. Kujna i thohet vlla i keq qaj s'e ngo vllaun e vet, pa isë që qishojt shkojnë punë, i fshefin paret e fikun shpinë për dhunë, ma mirë sa herët mu da, se me ngo hasmit me t'da. Ai si bo zullum kojshisë, nuk o n'rrugë t'perenisë. Edhe për martesa po flas pak, shumë vena po bohen keq, po e dhom çikën tri vjeç, ai si e nxan tri vjeç duhet me prit edhe 15 vjet deri t'i bo 18, shumica e thekomen në dorën krejt në synin e qet, sa ka t'jet, ose krejt po vdes, shumë shpenzime harxhojmë, shumë vena djali me atë vajzë s'martohet, edhe e dhom çikën 15 vjet për burrë 50 vjet, çika 15, burri 50, ku munen edhe ta ndër veti me çu mirë me pas lezet, çika e nen babën e vet, thot more baba jem, bone punën teme men, po t'ishe ti në vend tem, ti me kon 15 vjet, e mi mori gru 50 vjeç, a munesh me atë gru me çu mirë me pas lezet, edhe i thot more mësit mos pa vdit. Disa baballarë t'zi e dhon çikën pa e pa djalin hiq me sy. As vet për mik as për djalë, veç për para po mi laj. Shtat dit i ka java, lumi ai si osht shnosh e punon e s'rrin badihava. Prej ditëve o ma e para e dill, lumi ai si bo mirë. Mas dillës osht e hane, nuk ka njeri që s'e ka i behane. Mas t'hanës a e marte, s'ka njeri që s'ka kajte. Mas t'martës e mërkur, nuk ka njeri pa i kusur. Mas t'mërkurës o ditë e enjtë, keq o me rrejt. Mas t'enjtës o xhuma, kush ka rre, nuk duhet me rre mo, tona t'këqija duhet me i lon. Mas xhumos dita e shtune, s'ka njeri pa vujtje. I tizajet që tu kaja, tu kadia, u kon këtu nëherë tash o te sudia te advokati. Kush e merr grun pasoj, i bëhet shpia karaboj. Kush flet keq për hyqymet, e hup kryet e vet. Për alkohol, kush pin raki e lun komor e fik shpin. Jo shpin, po edhe shumë e kanë shit tokën e met sakak. Rakia, komorja, dinar s'len xhep. Xhepi thatë, hamari shprast, shumë e kanë shit edhe tokën e met sakak. I qita disa rena flinja, shumë për i me e pak mahia. Këto i flet këto nokta Rexhë Gashi, kopiliq fshati, këmishën e baj pej mnashi, unë e pika pak për me m'shku zoni dhe hapër me dhe mish dashi. Shahir i Drenicë këtu është me mua i Bish Mulaku. I ngofshi me gëzim. Faleminderit, bëfsh hajrit. Ja. O quë Nemci pator Serbia. O quë Nemci pator Serbia ne Kom jo quë vllazën këto hafia. Këtë hafia ne kom jo quë Oj burr mirë kur s'po don me shue. Ej burr mirë kur s'po don me lon Azem beta shkon quë në kome. Është e turk me din me mon fe Unë s'ke që bohet dyshmon. O pishmon tha, o vllazni Ata hifshin në feta tije. O shan jo veti qi kom thon Të kush kom me jalone. Kush jalon për are Shumë hafita zemi o kojeke. Për shumë holl kun e men pëjqe Për shumë holl kun me luj ka tue. Shumë me pushk ma shumë me drum Si o vazimin më mo nuk koe. Dy vastolaj pat po Shqipnia Azem peta me met delia. Azem peta me met delia. Me ta sher i shkon ro Serbia. Me ta sher Serbi i shkon ro Shuk të mjo mas veti o najkoe. Shuk të mirë kish pos me veti o dit për dit në gazet për qesin. Dita për dit për qesin gazet Ko ka shkue ato pa kamrete. Pa kamrete ka mor mi knue Që tash hoti nuk po vjen mue. Gjithë ku mund vetën me sunue Të shtatë kolave jam kom shume. Të shtatë kolave jam kom shue Ja kanë po pak ma zi se mue. Loda Serbit e kom lavque Aleksandres ju kanë lemrue.